Pala greke në pikën e kalimit kufitar të kapshticës ka shtuar kontrollet për shtetasit shqiptar që kërkojnë të kalojnë në anën tjetër të kufirit. Nga dita e sotme, bëjnë me dije burime të policisë son kufitare, ka pasur më tepër kthime nga pala greke. Në të gjitha rastet, bëjnë me dije autoritetet tona të kufirit, greket thonë se shtetasit tan kanë pasur mungesë të dokumentacionit të parashikuar në zonën Schengen. Vetëm ditën e sotme janë 50 të kthyer, kryesisht të rinj të cilët sipas autoriteteve greke shkojnë për të punuar në vjelen e ullinjve.